kam dashur të flas të trajtoj një koncept që më duket të shirëndësishëm në këto ditë kur flitet shumë për dialog, monolog me rastin e lëvizjeve dhe protestave studentore të drejta, stoike, që japin mundësi për emancipim, por që do shohim se si do përfundojnë dhe që duhet evituar me çdo kusht që ato të jenë një fluck sapuni. Pra, diskutohet shumë. Unë këtë radhë duhet të flas në një terminologji pak më abstrakte, pothuajse filozofike, dhe duhet të trajtoj konceptin monolog-dialog dhe të them se përse këto dy koncepte, monolog dhe dialog, ne nuk na çojnë drejt një mekanizmi që mund të krijoj, si thuash, rrugëzgjidhje për krizën e arsimit lartë, të jetë një shembull për zgjidhjen e problemeve sociale, politike dhe ekonomike të rënda që ka Shqipëria sot, dhe me çfarë mekanizmash ne duhet të vim për ta vën, si thuash, emancipimin shoqëror në Shqipëri në pozita dinamike, në pozita që mund të japë rezultate të frytshme që na mungojnë. Të marrë me radhë, monolog është kur është ndërtuar nga dy pjesëza, mono dhe logos, log, logo, monolog, dhe që nga bota greko-romake në kulturën europiane ka ardhur dhe pastaj me kuptime nga më të ndryshmet vjen deri në ditët e sotme. Monolog do të thotë flasësh me veten, flasësh me veten, që mund të jetë një folur me veten edhe kur flet pa zë, pa tingull, në vetë vete, por kur je dhe me të tjerët, por flet dhe nuk dëgjon të tjerët. Nuk dëgjon edhe për arsyen se nuk i lët flasin, po dhe për arsyen se edhe kur tjerët flasin, është njësoj nuk i dëgjon, si njeriu nuk dëgjon me vesh, njeriu dëgjon me mendje. Mund të ndjej zhurma me vesh, por dëgjimi nuk është aftësia e veshit. Është aftësia e sistemit qendror nervor, është aftësia e ndërgjegjes. Dhe kjo është zbuluar që nga koha Heraklitit, por unë nuk dua të hy në këto historira të gjata sepse do të shkonte shumë. Monolog është karakteristika e diskursit jo vetëm publik shqiptar, por edhe diskursit e të folurit në familje, e të folurit mes njerëzve, ku ka një tendencë që se cili nga ne flet, po nuk dëgjon. Flet nuk dëgjon, kur dëgjon tjetrin me njëherë ndërpret dhe merë fjallën dhe flet gjërat që interesojnë atit dhe pak i intereson kundështia e tjetrit, argumenti i tjetrit, është një njërimi tjetrit, është një formë, në fakt është një formë e rënd e një autizmi social, e një autizmi, është një formë e rënd e një paranoje, e cila si smundje psikike, karakterizohet nga likuidimi simbolik i tjetrit. Tjetri pranohet po thjesht për të dëgjuar ose thjesht si dublim i vetes tonë, si vetja jonë që është me një trup tjetër, po që pothuajse është i injoruar. Monolog ku dikush flet dhe s'dëgjon, ku unë flas ti zëgjon, ti flet unë zëgjoj, ne flasim ata zëgjojmë, ne flasim a i nuk dëgjon, dhe kjo monologu gjithësësi është një karakteristik,
problemi nuk është tek monologu në vetvete, se monologu në vetvete konsiderohet me boll elemente negative, por që nuk janë vetëm elemente negative, sigurisht. Problemi është që ne kemi dhe dialogun, por dhe dialogu në shoqërinë tonë është një formë monologu iluzore që jep iluzionin gjoja të një debati, të një debati. Dialog është një log, një logos, një të folur midis dy palëve. Dhe ne sot dëgjojmë edhe termin dialog. Mos bëjmë monolog, po të bëjmë dialog. Për mua dialogu në përgjithësi ka dhe ai problemin e vet, sepse dialogu si dialog midis dy palëve nënkupton që palët e tjera janë të përjashtuara. Aq më shumë që dialogu bëhet problematik sot, sepse kur kërkohet dialog me studentët, duket sikur ka dy palë, dy palë, qeveria dhe studentët. Dialog duket sikur është demokratik, po s'është demokratik, për arsye sepse pyetja që vjen është kjo që a janë këto dy palë ato që janë të interesuara për zgjidhur problemet e arsimit lart apo s'janë vetëm këto të dy? A janë në gjendje këto dy palë, si qeveria ashtu dhe studentët, të jenë njohësit më të mirë të problemeve? Sigurisht studentët janë ata që pësojnë, por jo me do e mos janë ata të cilët dinë si dilet nga kjo gjendje. Pra dialogu ka rrezik që të ketë elementin përjashtues të asaj që konsiderohet në filozofinë e komunikimit si përjashtim i gjithë aktorëve të tjerë të cilët mund të marrin pjesë në ndërtimin e logosit, pra të arsyes, të bisedës. Aq më shumë që shpeshherë dialogu është një formë e agravuar monologu, ha? Dialogu si dy monologje ku njëri bie gozhdës, tjetri patkojt, dhe del një rezultat i cili ka dia, ka dyshe, ka diskutim, por nuk ka logos. Është dia jo logos, dia non logos. Është e mundur. Prandaj dialogu nuk duhet na paraqitet nga asnjëra palë si forma më e lartë e ndërtimit të arsyes njerëzore. Dhe kur i them këto, nuk po zbuloj asgjë, janë të thëna, të stërthëna në urtësi qindra vjeçare e mijëra vjeçare në shkencat e sotme të komunikimit, të informacionit, të filozofive të sotme, të teorive sotme sociale mbi hapësirën publike e tërë më radhë. Por nuk dua të bëj një leksion, dua të vi tek ajo që ne nuk na duhet as monologu, as dialogu. Këto janë mjete, edhe mjete që kanë defektet e tyre shumë të rënda, që mund manipulohen. Ajo që ne na duhet është logosi. As mono, as dia, por është logosi. Logos, pra na duhet të vim të koncepti i logosit. Logosi, i cili është i ndërtuar, thashë që në botën greko-romake, qysh tek filozofët para Sokratik dhe para Platonian, po pastaj i rimar nga pafund logjicien dhe filozof. Dhe ne vim në momentin kur një filolog i madh, një filozof që ka bërë epokë në shekullin e 20, siç është Martin Heideggeri, në vazhdimin e filologjisë Frederik Nietzsche dhe të tërë filozofëve të shekullit 19, po Martin Heidegger në shekullin e 20, në gjysmën e dytë të shekullit 20, nga mezi i shekullit 20, vjen dhe trajton problemin e logosit në veprat e tij, siç është vepra qenia dhe koha, dhe në konferencat e tij, të cilat unë nuk dua t'i trajtoj këtu, sepse janë shumë specifike, shumë profesionale, dhe do të rëndonin shumë komunikimin tim sot. Ne kemi një situatë ku
kemi një situatë ku sipas Martin Heideggerit logos është lohos që vjen dhe pastaj bëhet logos. Dhe në ndjekjet që ka bërë të etimologjisë së fjalës në kohët e lashta, edhe në kulturën romake, edhe pastaj në gjuhë si që është bigzime të ndryshme, si që është anglishtja, si që është frëngjishtja, si që është italishtja, e tërë me radhë këto gjuhët e reja që kanë një origjinë europiane të qartë. Lohios është shkon shumë me fjalën ta zëm leggere në italishtja, apo fjala frëngjishte lidh, apo lire, me lexu. Dhe si pas Martin Heidegger që e ndjek etimologjinë, historikun e fjalës në gjuhë të ndryshme, logos në ka kuptimin fillestar që ne e marrim sot si një të folur, si i folur, por i folur që një arsyetim, ha, i mbështetur në një arsyetim i cili nxjerr një rezultat logjik, është arsyeja, është e vërteta, është logjika që realizohet nëpërmjet të folurit. Pra, është edhe arsyeja dhe të folurit, por edhe vetë procesi të arsyetuarit. Mirë, po problemi është që me lohos ka dhe kuptime dytësore shumë të rëndësishme që janë me lidh, lije, në frëngjisht, apo në botën romake dhe në kulturat që vinë më vonë, që do të thotë të lexosh, që do të thotë pastaj të lidhësh, ha, si të lidhësh kallinët e grurit dhe të magazinosh. Pra ti vendosësh në një vend të caktuar. Në këtë mënyrë logosi ka dhe kuptime, ka një background, ka një kontekst në gjuhët europiane me origjinë latine, greko-latine, të lidhësh, të magazinosh, të vendosësh në një vend të caktuar, dhe kjo edhe ta zonë për kallinët e cerealeve, po e bimëve cereale, edhe për kujtun frutat, edhe për produktet të lidhësh, të bashkosh dhe t'i vësh në një vend, por mbi të gjitha ka kuptimin edhe në të folurit, që do të thotë të bashkosh fjalët, t'i ndërtosh ato fjalë dhe t'i vendosësh në një vend. Ku është vendi? Vendi është pikërisht tek logosi. Logosi, pra t'i vendosësh në të folur, në fjali, në mençuri. Kështu që logos, sipas Martin Heideggerit, ka kuptimin e të folurit, të arsyeshëm, ku të mblidhen aktorët, të mblidhen fjalët, të mblidhen mençurit, dhe ky produkt i arsyes të bëhet në një vend të caktuar, të bëhet në një vend të caktuar, të mblidhet, të magazinohet në një vend, të vendoset në një hapësirë të caktuar. Në këtë mënyrë, lohësi dhe i foluri lidhet shumë edhe me vendin. Këtu mbaroj me Martin Heidegger përkohësisht, dhe mua kur kam studiuar dhe kur studioj Heideggerin në mënyrë filologjike, më shkon mendja tashti gjithmonë te kultura jonë, te kultura shqipe, dhe vim tek fjala kuvend, ha, tek fjala kuvend, kuvendoj, ha? Kuvend, jo në kuptimin e kuvendit Shqipëris ku mblidhen deputetët tanë, sepse aty është vendi ku nuk bëhet kuvendi. Në kuvendin e Shqipëris nuk ka kuvend, po ka një dialog si shumë monologesh. S'ka nevojë ta argumentoj këtu, sepse të gjithë ata që ndjekin në televizionin e përndershëm publik shqiptar ditën e njëjtë, kanë shansin që të vënë re që në kuvendin e Shqipërisë ne kemi një shumë monologjesh që merren si një dialog. Dialog s'ka. Tashti s'ka as fare, sepse opozita nuk është fare në kuvendin e Shqipërisë. Po, kur flas për kuvend,
Kuvendin e kam në kuptimin e të kuvënduarit, e një vendi ku aktorë të ndryshëm në mënyrë të arsyeshme, me status të barabartë, jo një dialog, jo dy palë, po shumë palë, vendosen për diskutuar dhe për nxjerr një rezultat të mençur, një rezultat logjik. Pse po e mbaj në dorë këtë? Kjo është simboli, është kukumjaçka, është simboli i filozofisë, i dijes, i urtësisë filozofike, që ka të bëjë me logosin, ta vënë çik këtu. Prandaj e mbaj, është simboli i filozofisë, po na shef, edhe ka sy shumë mbrojtuese, nuk të lë, observon, mos bësh gabime. Unë e kam gjithmonë parasysh. Nëse kthehemi tek biseda, dhe pra jemi te kuvendi. Fjala shqipe kuvend, kuvendoj, është tamam në këtë vazhdimsi të kësaj lashtësie të termit logos. Pse? Sepse po ta shikosh, fjala kuvendoj bashkohet ka mund ta ndash në kuvend. Ku është vendi? Ku është vendi? Pra është një fjalë që na çon tmerrsi shumë tek një vend i cili edhe kërkohet nga pyetja ku, që është një pyetje e cila kërkon një përgjigje që përcakton një vend, dhe fjala vend, i cili vend ose ajo fjala ka të bëjë me një lokalizim në hapësirë. Pra, duket sikur po ta shikosh ku vend, ku është vendi, ku vendi, nuk ka të bëjë me logjikën, por ka të bëjë shumë me të ndodhurit në hapësirë të njerëzve, të sendeve e të tjerë me radhë. Mirë po, problemi është që Shqipja, një kulturë, kulturën Shqipe, vendoset në logjikën greko-latine, sepse ku vendi, është edhe, po ta bashkosh, ku vendi, është vendi ku mblidhen njerëzit që diskutojnë, por ka dhe një kuptim të tretë, ku vendoj, do të thot flas përpara të tjerëve, flas në mënyrë të arsyeshme para të tjerëve në një vend tjetër ku nuk ka dialog. Sepse është një farë mënyrë ko vendoj, bashkë vendoj, bashkë flas në mënyrë e një dialogu ku ka një konsensus minimal që të gjithë të lejojmë njëri tjetrin të flasë, të dëgjojmë njëri tjetrin në një vend të caktuar, me një pjesëmarrje aktorësh të debatit të gjerë, që të na japi një mënyrë arsyetimi, jo pasionin. Nuk është të bërtasësh, të kuvendosh është një term shqip që tregon një të folur të urtë, të matur, jo me pasione, në një vend të caktuar, jo në rrugë, por ku tërë aktorët janë të mbledhur. Për mua, pra, kuvendi është një vazhdimsi e konceptit logos, i shqipëruar në mënyrë të mrekullueshme nga tradita tona filologjike, që shqipja i mbart, po ne nuk arrim dot të bëjmë mineralogjinë simbolike të shqipes, edhe të arrim në një si të thuash arkeologji të semantikës të shqipes, as i njohim këto shkencë fare. Fatkesisht, për shkak mëse përndershmja Akademia Shkencave nuk ka kohë të merret me këto, po të botoj libra pa vlerë, që kushtojnë pa fund, në një menaxhim abuziv të rënd, po pa e lëdhe këtë punë. Ku vendoj, pra, ne na sjell tek fakti që ku vend në fakt është kulog. Pra, kulog, në kuptimin kuvendoj në tërë ato dimensione që thash, të cilat janë të vetmet që prodhojnë arsye,
Deux passions. Résultat est rationnel. Coulogue. Yo dialogue, yo monologue, po coulogue, duke si kur unë bëj një loj fjales, po e shumë interesante, sepse log, në një shqipet saktuar dialektale, është logu, logu i burave, logu është vëndi. Është një shumë interesante. Në kuptimin e shqipes, ku logu ka dhe vëndin. Log, vënd, logos, logos, arsye, lojos, log, vënd. Dhe shqipja është brenda kësaj logjike që shpjegon Martin Martin Heidegger, filozof gjerman, filologu gjerman i mesit të shekullit 20. Prandaj unë mendoj që ne sot përsërisht sa bëhet fjalë për këto lëvizje, për të gjetur zgjidhjen e arsimit të lartë, që nuk është një çështje si minierat, nuk është si peshkimi, ka të bëjë me ka të bëj me administrimin e mendjes, se administrimin e mendjes nuk mund ta bëj dot as politika, jo, studentët mund të psojnë një administrim të keq, mund të marrin pjesë në ndërtimin e një politike të re për mendjen, për kulturën kombëtare, por nuk mund t'ia kërkosh studentëve që të prodhojnë pikat mbi bazën e cilës do dilet nga kriza. Jo, studentët kanë hallin e tyre dhe kanë shumë të drejtë, ndërkohë na duhet një kulog, as një dialog qeveri-student, as një monolog i qeverisë vetëm apo i studentëve vetëm. As kryimi që unë po bëj tani, që është një lloj monologu, po s'dal dot ç'të bëj. Është një monolog që kërkon një kulog, pra kërkon një kuvendim, kërkon një kuvend për arsimin e lartë të shkencës, për dijen kombëtare. Dhe këtu ka nevojë sigurisht do marrin pjesë përfaqësues studentëve, sigurisht ka qeveria, po s'mund përjashtohet opozita politika. Nuk mund përjashtohet trupa universitare shqiptare, është ajo që është, po është ajo që mban mençurinë e kombit. Sido që të jetë. Pra pedagogët, pra studentin financohet nga familja, pra duhet marrë pjesë shoqëria civile, pedagogët, politikanët, qeveritarët, specialistë arsimit në një kuvend të madh, ku të debatohet, ku të paraqiten studime, reflektime, në mënyrë që të na japi një kulogu, na jep logosin. Nuk na jep dialogu. Dialogu na jep sherrin, na jep pasionin, monologu na jep psikopatin, na jep vetmin, na jep paranojën e zhdukjes tjetrit, po dhe dialogu nuk na jep atë që duhet, ne na duhet kulogu që prodhon arsye të mençur me sa pak pasione, me pjesëmarrjen e të gjithë atyre që mund të prodhojnë këtë dije në një arsyetim sa më neutral, sa më me pak pasione dhe sa më pak manipulim për qëllime të tjera, në një vend që s'mund të jetë rruga, po është logu i kuvendimit, është e ka bashkë kjo fjalë. Prandaj me lejoni të them që unë personalisht nuk i besoj as monologut, as dialogut, të cilët janë forma shumë rudimentare. Për mua ajo që vlen është kulogu, i cili jep një konsensus, është një mekanizëm që jep konsensusin, dhe ne, sidomos për problemet e arsimit të shkencës, ne na duhet një konsensus kombëtar, përndryshe ky simboli këtu i mençurisë, i dijes, i pjekurisë, i urtësisë, për ne do jetë gjithmonë një vlerë i cila do na kthej kurizin, dhe ne do mbetemi, siç unë e kam thënë tërë kohën, kombi më ignorant dhe shoqëria më ignorante e Europës, në kohën kur sipas meje rinia shqiptare është nga rinit më dinamike mendërisht, më të mençura mendërisht, më të shkathta mendërisht, por për fajin ton ky mekanizëm inteligjencë i rinis do ngeli pa lëndën që të përpunoj si një mulli që do funksionoj bosh. Dhe këtu për mua çdo qeveri, çdo rotacion politik, çdo ministra, ku diun kryeministër, s'ka një pikë rëndësie përpara
Më qërisë kombëtare, e cila është një virtut edhe një vlerë që na vjen nga larg, dhe nëse ne e baltosim, siç e kemi baltos, jo sot, po le ta gjejmë origjinën, sigurisht nuk kam mendimin se ku ta gjejmë, ne do të kemi një shqiptar mendje bosh, i cili dal nga dal, sigurisht do kthehet në një gjendje izolimi dhe mos komunikimi me pjesën tjetër të botës. Ju lutem mos arrim deri këtu. Ju falenderoj shumë për faktin që duruat këtë fjalim në thonjzat të gjatë. Miru pafshim.